Sot ku kemi një nivel të ngritur të pozitës fesë mes njerëzve të religjionit mes në tyre, shpesh herë si diskutim shpallet që unë jam, nuk jam fetar ose jam fetar. Do më thoi, e kam pjesën e besimit, po s'kam pjesën e praktikës. Dilemën që shfaqen në fillim, unë mendoj se nuk është e rehatë. Pas shumica e shoqërive tonë nuk është shumë fetare. Në këtë dilemë mundet me vlerë për një pjesë të vogël, që është normalisht feja në pozicionin e rikthimit, në më thonë në mendjen, në zemën, në realitetin e shumë njerëzve, dhe të një pjesë e caktuar e kësaj pakice mund tjetë këtë dilemë e pranishme, do thotë, t'jem fetar, ose mos t'jem fetar, cila do të mjepë ke muhe për parësin ma shumë, në rrethet caktuar, ndoshta dikush edhe mendon se në përmes fetarizmit krijon një situatë avansuese për te, një prestigj ndaj tjerëve, mirë po shumicën ndërmuese të popullit tonë, të në Ballkan, të shqiptarët, do thotë e kam qëllimin, është se feja është akoma irrelevante njëtë në tyre. Akoma pjesa ndërmuese e shqiptarëve, do thotë, janë besimtarë, mirë po nuk janë praktikantë të fesë, pa marë prasishtë se dhe sfej i takojnë ata. Dhe kjo të regonë në më dhonë se gjitha ajo alarmim që pasaj bëhon për ekstremizm, radikalizm, është irreal, do më thonë, nuk përkon më realitetin, është ma te për imaginat dhe fantazm, është ma te për tendencë për të formu ose për të prodhu një armik fantom, i cili do të na mobilizon të gjithë neve për të mbulue luftat ose betejat ose armiqtë e vërtetë që kemi njëtë tonë të përditshme, duke fillu që nga ignoranca, nuk flasë për analfabetizëm, flasë për ignorancë, ka dalim mes analfabetit dhe ignorantit, sepse shpeshe kur flasin për ignorancë, njëzë mendojnë që flasin për analfabetizëm, jo, flasin për ignorancë. Na kemi njerëz me shkollë, mirë po ignorancë dominon, se ato nuk janë të vetëdijshëm, domethënë për pozitën dhe rolin që kanë njëtë në tyre shoqërore. As janë gatshëm të flijojnë për atë ndryshim të asaj gjendje reale. Ajo është dimë e shkrimit dhe me lexim, por nuk lexon kur libër në jetën e tij. Kështu që ai njohja e shkrimit leximit për të është irrelevant këtë rast. Kemi problemin domosdoshmë ignorancës, kemi problemin e gjendjes së vështirë ekonomike të shumica dërmuese familjeve tona. Kemi fillimin e shthurjeve të familjeve tona tradicionale. Fakt kuptimin e dekomponimit të saj, domosdoshmë nuk është si përpara baba dhe nona janë strumbullari i familjes dhe fëmijët janë rreth pas e vinë, domethënë, migjallar, dallar, tezët, hallat, kemi pas një rreth social, domethënë, më të homogenizuar. Pastaj kur flasim domethënë për punën e politikës, punën e korrupsionit, punën e nepotizmit, punën e abuzimit me të mirat publike, puna e mashtrimit, puna e gënjeshtrave publike që bëhen, puna domethënë e traftisë premtimeve që ndodhë, mos zvatimin e marveshjeve, e kështë më rafë. Këtë janë armisht reale dhe këtë janë domon betejat kryesore që du të mi pasna, edhe përshka pafësison për të triumfun dhe këtyre armishtve të vërtet, ne shpiki me prodhëm këtë armik fantom dhe pastaj imaginojmë ose pastaj domon orientojmë një sasit të madhët e forcave të pushtetit të medjas dhe të popullit në luftë kundër këtij armiku fantom Irak. Dhe për këtë shkak unë mendoj se është shumë herët për të folur në lidhje me këtë temë, të jesh vetar apo mos jesh vetar, cila është më prestigjioze. Unë mendoj se njëtën individuale, tash nëse dalim nga rrethi i përgjithshëm dhe flasim në rrafshin duhet të jesh vetar është prestigjioze. Edhe atë e dëshmojmë me shumë vjetra dhe qindra raste të njerëzve të cilën kaluar s'kan qenë të vetarë, sot janë të vetarë. Dhe ata janë dëshmi e kësaj që e themune. Është do më thonë, e dobishme të jesh vetarë. Se të shumë dilema dhe probleme në rafshin individual, në psikofizik, që i ka pas individis, ka mund t'i zgjedhë për posën me kthimin në fesë. Kemi njerëz që kanë pas famë, njerëz që kanë pas pare, njerëz që do më thonë, ka t'jen të njohur, mirë po gjitha e se ka ushqy egon e tyre, asë që do më thonë, i ka ofruar atë një kënaqësi dhe lumturi. Dhe detyrimisht është dashur ai të kthehet pastaj fesë dhe të bëhet praktikant i fesë, që të fillon ta përjeton atë lumturi dhe atë kënaqësi në jetën e tij private. Andaj kjo vlen për të rinjtë shqiptarët e na, po vlen domodin edhe për shumë të rinj domodin perëndim të cilët e shohin Islamin si një zgjidhje dhe një alternativë
të krizës së moralit dhe krizës së mirëqenjes shpirtërore në cilën gjenden ata. Dhe këtë rast do mund të jesh fetar është avantazh. Të jesh fetar është prestigjioze. Të jesh fetar është lehtësuese. Dhe në komunikimin jonë si xhallahu me njerëz se cilët kanë pasur të kaluar të egër, kujtohet se sot para një muaji gjysmë ishim në një udhtim mbiesh për rekreim dhe sport dhe bisedoj me një djalë të ri i cili tregonte për veten e tij thotë më herët kam qenë domethënë i thtari diskotekave jetës së natës, domethënë nuk kam pas gjë keqe që se kam bën. Thotë dhe kam pas një rreth të atill domethënë të shokëve që e kalojshim domethënë gjitha natët ose shumicën e natëve të vikendeve në barët e ndryshme në jetën e natës edhe kështu më radh. Mirë, thotë kur njerëz kam qenë rahat, kur njerëz kam qenë i kënaqur. Tani që kam fillu dhe më nëntjem vizitusi gjamis, tani që për cilë i rjatët hoxalarve, tani që kam një jetë të praktikantit të fes, dhe dhe jam shumë te i masi i luntur, jam i knaqur, edhe shifet, komunikimi me te, të jetë dhe më thonë atë përshtypje se është njëri shumë i uritur dhe shumë i dhe më thonë ka nevoj për të rritë fetarë, ose ka nevoj për një ambient të avansum shpirtnorën të cilë naj e gjenat rahatin dhe knasin e ti shpirtnore. Shembull konkret që përmena una, i cili ishte tash i afërt, mirë po kësi shembull na kemi nga, edhe jeta publike e shumë njerëzve, po edhe nga jeta private e njerëzve të ndryshme, të cilët të gjitha i kanë pas me për të knasur s'kanë qenë. Kështu që feja në këtë rast është, në më dhonë, të jesh fetar është privilegj. Si dhe mos në një kohë kur, të që mund të jesh fetar? Të jesh afër Zotit, ose të jesh një ndëgjueshëm i Zotit. Nëse për shembull në sistemet njerëzore, kush është i ndëgjueshëm i një filozofie apo i një ideologjie apo një sistemi, avancohet domethënë edhe i jepen domethënë privilegje, si ka mundësi mos jetë i avancuar dhe i privilegjuar njeriu i cili është i ndëgjueshëm i Zotit. Sidomos atij Zoti i cili gjithë këto udhëzime dhe mësime dhe porosi i ka dhënë për të mirë njeriu, sepse ai s'ka nevojë për njeriu në as për udhëzimin apo devimin e tij. Sikur sa tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam hadithin e mirë njohur, kur thot Allahu i madhërishëm, o njerëz, po që se të gjithë ju, nga i pari dhe të i fundit, jeni sikur se ma i devotshmi për njerëzve, kjo nuk ma shtonë pushtetin dhe pasurin as pak. Dhe po që se ju të gjithë jeni, që nga i pari dhe të i fundit, jeni se ma njeri u i prishur në to, kjo nuk ma pakson pushtetin dhe pasurin ti ma as pak. A ne të qedrit fetar dhe, jo fetar dhe më thonë, fetar ose antifetar, nuk pozicioni Zotit nuk ndryshon. Ai mbetet Zot i gjithfuqishëm, i gjithdijshëm, Zot domethënë me të gjitha vetit absolute që i ka i lartë madhërishmi subhanahu wa taala. Dhe për këtë shkak do nuk fiton madhënia e tij, ato udhëzime që i ka dhënë janë për fituar njeriu. Andaj kur njeriu fillon të jetë fetar dhe mundohet të përjeton zbatimin e udhëzimeve të Zotit, ai me të e fiton kënaqësinë e tij fillimisht, pastaj e fiton edhe një kënaqësi tjetër të qenurit robi i Zotit, të qenurit afër tij, të qenurit i ndëgjueshmi i tij, sepse kur njerëzit zgjedhin të i binden për shembull afton tiranit, pushtetarit tiran, sikur se ndodhet në shtetet diktatoriale akoma sot kësaj dite, apo një mendimit njerëzor sistemeve domethënë demokratike, apo një femre tek ata që janë dhënë pas epit, apo një kafshë tek ata që janë dhënë pas kafshëve, si ka mundësi që mos jetë më i privilegjuar ai i cili në këtë rast është i ndëgjueshëm i të madhit të Zot. Kjo është gjithësisë qeve dhe tokës të gjitha planeteve dhe asaj domethënë që është e kryuar kaluën dhe vazhdon të jetë domethënë në shërbimin e njeriut. Dhe për këtë shkak mendoj se pa kur një farë dileme dhe dyshimi ti jesh prej besimtarëve praktikant, je në avantazh dhe përfituesi i të gjitha atyre të mirave jetive dhe normalisht pastaj shoqëria fiton nga ky individ fetar. Kuptimin që ky njeri e para është optimist. Domthonë edhe gjërat më të vështira ai mundohet domthonë me pa anën pozitive të atyre ndodhive ose atë shkëndinë e dritës në atë errësirën e madhe. E dyta është pozitiv në qasje, domthonë pa marr parasysh çfarë probleme dhe të lashe ballafaqohet, është pozitiv dhe mendohet dhe mundohet të jep zgjidhje dhe opsione për tek kalimin atyre krizave dhe problemeve të ngjitura. E treta është kontribues. Domthonë nuk para pëlqen që të jetë tifoz dhe publik ka që i ndodhive, po ai mundohet që të kontribon me të gjithë potencialin e tij që e ka psikofizik për të tejkaluar ato probleme dhe ato situata që pa marr parasysh a ka të bën me të apo me të tjerët. E katërta është edhe një këtë kontributin e bën në formën më të përsosur, nuk bën kontribut sido kudo, nuk bën kontribut vetëm për kontribut, po mundohet ta zgjedh mënyrën më të mirë
të dhënjës e kontributit, do mund, edhe andaj kontributit i kam gjithë kualitativ, për shkak se, do mund, jetë e ti, qëllimi ti dhe forme e veprimtik du të me gjenë kualitative, pasi që vetëm kualitative në pranon i madhi Allah. E pesta ose e gjashta, do mund, aj gjithë këtë kontributit ti nuk e bënd për laft edhe për pozit edhe për medita, do mund thonë, dhe nora i pengon ati që ti atribuon në një prej sukseseve ati personalisht, por gjitha këto suksese mundohet që ti ja këthen të madhe të Allah, sepse të qenë indigjueshëm i Zotit, ose i bindun dhe i ti, ose praktikant i fes, e ka barat që ti i këtil, andaj të gjitha meritet e këti sukseset nuk i meriton kësë individ, për i tonë madhënia Allahu Dhulxhelal, dhe ai i vazhdimisht nuk e keqë për dorë, pa marë parasysh, qëfar kontributi jep për të mirën e popullin që na jeton, apo shoqërisë që na gjendet, që gjithë këtë ja tregon Allahu subhanahu wa taala. Dhe kjo e pengonat nga keq përdorimi i këtyre stokave, sikur se do, domethënë për shembull na tash kemi raste që na përsinë shpesh duke mos ja mohuar meritet askujt dhe kontributin dhe guximin dhe heroizmin dhe sakrificën për shembull e pjesëmarrëve domethënë në luftat tona nacional, domethënë në luftat tona shërbimtare kombëtare. Mirë, po ajo merit, do më thonë, ose ajo kontribut nuk duhet të bëhen faktisht vegël, për shembull për të keq përdor pasë di pushtetin ose për të manipuluar me mendjet edhe emocionet e njerëzve. Thjesht ajo ka qenë një obligim kombëtar të cilin e ke kryer ti, do më thonë, në emër të Allahut fuqiplot, dhe me te ka, dhe me përfundimin e luftës përfundon këtë kapitull. Keq përdorimi i këtyre meritave pasaj do më thonë çka sjell si situatë ku çdo gabim i joti do më thonë do ta vendosh mburoj para asaj. Kam qenë unë veteran, ose jam veteran, ose kam qenë unë. Pa e ka qenë e kaluar. Ka qenë veprim i sakt, do thot i logjikshëm, ose i dur, i guximshëm, i rrezikshëm, kështu me radhë, kohën e dur. Tani, do thot, ai suksesi jotit nuk të sos punë nëse ti dështon në zhvillimin e politikës së shtetit që ti e drejton. Andaj përmena ke si veçori të gjashtë, besimtari praktikan se ai të gjitha kontributet e veta nuk i shfrytëzon pasaj për të mburr e as për të kërkuar me të pozitë edhe pushtet. Andaj kemi për shembull Musa në Islam tregimet kuranore, i cili ofron për shembull në moment kritik një shërbim për shembull vajzave që ngel pa u dhon ujë deleve të veta, për shkak se burrat ishin domethënë përparësi, ai u ndihmoi vajzave, u çeli bunarin i cili ishte mbrojtur me gur edhe derdhi ujin në atë vendin ku pinin ujë delet dhe e kryti misionin e tij dhe u largu më një herë. Që është rregull fetar që kur të bësh dikujt një të mirë, mos e rri afër t'ia përmendësh atë. Po bën atë mirë edhe ik, mos lejo të shohësh momenti kur ai turpënohet për shkak të mirës që t'ia bën atij. Kjo është konstatimi që ndjen nga kjo ndodhi kuranore ose nga ky ajet kuranor. Andaj e kreu punën e tij, e kreu kontributin e tij dhe shkoi edhe u mbështet në dijen e pemës. Të vazhdojnë dhe më dhonë, sikur se mos kishtë ndodhë, asisen. Ajo që quat gjune fes, fsheja e veprave, të mira. Pastaj normalisht se kontributi për mirëqenjet të shqoqëris dhe për të kalimin e krizave të cilë, pastaj pozita. Andaj, erdhen këto vajzat e baba i tyre dhe i thanë babas e tyre, shko mërë rëkëtar, se atë ishin vetëm vajzat, nuk ishin djarë në shtëpi, shko mërë rëkëtar këtë një vizë, sepse ishte besnik edhe ishte i fuqishëm. Që do të besnikëria dhe fuqia janë dy kriteret kryesore për ta meritu pasë një pushtet, për ta udhëheq pasë një situatë. Andaj, sot është mëse e vërtet. Kemi nevojë të jemi të fuqishëm në vendimarin, kuptimi që të jemi të aftë të shohin momentin kur duhet të thënë poja po, ose joja jo. Për shumë në bisedimet e ndryshme diplomatike, ku ka presionin ndërkombëtare, është shumë më rëndësishme të jesh i gatshëm që në momenti kur shef se fillon të shkelet interesi i kombit tanë, të ishtë të ishë jo. E jo përshka këtë mungesës e besnikrisë më hershme, dhe të rathive që e futi dhe mashtrimeve, në momenti kur vjen puna e vijes ku që të interesit kombëtar, të mështë jeshtë jaftë me thonë jo, sepse ti je veç më të gazonë, si dhe mina bishtin me derë, dhe vonë të rathia jotë ose korupcion jotë, edhe sot momentit kritike ti s'mund ta thuash guximisht jon e duhur. Andaj këta dy tipare që i përmend Kurani famëlar për Musën alayhi salam janë kriteret që duhet të pasë domethënë një besimtar modern. Andaj këto ty të bëjmë pastaj jo vetëm ti jesh në shërbim të shoqërisë, por ti jesh edhe një llamb, një fanar që ndriçon rrugën e shumë trive dhe trejave që sot janë të hutuar. Dhe na e shohim në bisedën e përditshme me njerëzit se si të shumë të ri dhe të reja të ndershëm në origjinë,
të delirë në natyrë, synimet pastë dhe qëllimet pastë kanë jetë mirë, po për shkak të interesave momentale, ose për shkak të frigës për të ardhmen e vetë, ose për shkak të ndonjë benefiti momental, nuk e ka guximin mi thonë jo të keqës, edhe nëse për momentin do se ajtë dëmtohet. Andaj, të kemi na kësi besimtarë me kësi lloj botë kuptimi të fesë dhe kësi lloj realizimi të udhëzimeve fetare, pa tjetër se ata shëndronë në lamba, në fanar ndryquës për shumë 33-a dhe undimën atyre për të ruajtur besnikërin dhe për të ruajtur të më dhonë fuqin në vendimarje dhe në perceptimin realitetin në cilëgjinën. Kuptimin që qëllimin ku të në marit, metodën që e zgjedhë dhe gati shmërin për sakrificin këtë rrugë ku i madhi Zot ka me të një mua, sepse kemi qenë, kemi pas qëllimin e ndershëm, kemi zgjedhë rrugën e sakë dhe kemi qenë i drejtë në zbatimin e kësaj platformës e këti plan programi dhe normalisht kemi meritu ndihmën e Allah dhe atëherë fundi fundit nuk çka i vlen jeta njeriu i cili nuk është i gatshëm për të fliju gjëra të shtrenjta në procesin e realizimit të qëllimeve të mëdha. Kjo është domethënë dilema. Nëse na jetojmë pa fe, atë neve domethënë do të bëhemi konformista. Edhe kjo është njëra prej problemeve që feja e lufton kategorikisht. Madje jo rastësisht unë sot posova disa domethënë fjalë që kanë të bëjnë me konformizmin, domethënë një pjesë e madhe e shoqërisë sot në mënyrë deformuese shëndron konformist. E kjo fetarisht është e kundërshtuar, domethënë ashpër. Andaj kemi një hadith për të cilën ne mot hadithit e kontestojnë saksinë e tij, mirëpo la të kun imma, mos u bën imitator ose konformist. In ahsul nas ahsan, po bën mirë njerëzit bën edhe ti, po bën keq ata bën ekip po. Do të thotë vje i vendosur nëse bën mirë njerëzit bën edhe ti, nëse ata bën keq ti mos bën keq. Andaj mos u bën konformist, nëse je intelektual, je i guxeshëm ta thuash vërtetën trosh me fakte dhe argumente dhe të jesh i gatshëm ta mbrosh atë qendrim edhe nëse të kushton diçka nga pozita jote, domethënë sociale ose ekonomike. Po edhe si një njeri i thjesht në masën e gjerë, mos ndjek masën e gjerë ka shkënë ata, ose mos bën veprime për të fituar pëlqimin e masës, por bën veprime sipas asaj që ti të mushet mendja se është e argumentuar me fakte dhe se është e saktë dhe është e dobishme. Dhe për këtë çfarë domon, edhe këtë shembull të njeriu modern e ofron udhëzimin fetar. Ne faktikisht nevoja shumë e madhe, te i masë është e madhe. Faktikisht dy shtreset, edhe atë që është jo fetare, po edhe këtë që është fetare mirë po ka lënë nevojë për të shtuar dozën e fetarizmit. Nga njeriu fetar nuk humb as individi as shoqëria. Përkundazi, të gjithë na fetojmë. Kemë nevojë për njerëz parimor, kemi nevojë për njerëz në modon që japin gjitha këto kontribute që i përmenda në fillim dhe marrin rolin e një fanarit i cili do të luajë në rolin e udhërrëfyesit në situatat mjaft kritike, mjaft errëta, ku është mjegulluar çdo gjë, dhe më i mjegull nuk është thjesht mjegull, por është edhe smog i cili bart vetvete edhe helmin, domthonë sepse është vështirë kur ti jeton në mjegull dhe nuk shef ka shkon. Po ma këtë se kjo kërë e mjekët shëndrot në smog, ku përveç që nuk shef ka shkon, ajo kanë vetja edhe helm, i cili dhe mëllon edhe të helman. Po kështë di, nëse se largosh, nëse se largon atë mjekët dhe atë smog, apo nuk largosh nga eventi, automatikisht për një kohë shumë shkurt edhe kime vdek biologikisht, ose kime vdek intelektualisht në aspektin e butë kuptimi, si kur se pëndohë sot me 33 tona. Qëka na duhet neve? Dhe dhëtë ketë kjo që është sakrifiku, dhe që vazhdimisht do më thonë përmendet nëse na rinin tonë nuk e bëjmë besnik, edhe nëse nuk e bëjmë të fuqishëm për të luftuar të keqen edhe besnik do më thonë ndaj Zotit fillimisht, pastaj ndaj gjitha kauzave të dobishme dhe të saktë të cilën jetojmë ne si popull. Dhe për këtë shkak unë mendoj se është tema e rëndësishme për ta kuptuar saktësisht këtë temë, edhe për të kuptuar se nuk ka kur një farë dëmi prej peqenurit fetar, as në rafshin individual, as kolektiv. Po, mund të jetë për momentin, të kesh pengesa në avancim, të kesh kufizime, që kurse ndohë për shumë me vajzat me shamia në Kosovë, ose për shumë me ndonjë fetar, nuk i jepet avancime në vendin e punës përshka këtë frigës imaginare, radikalizmit, ekstremizmit, kështu më radhë. Mirë po, nëse na jemi besnik ndaj Zotit, fillimisht pastaj ndaj amanetit të punës që kemi marrë, dashë e pa dashë ne do të avansojemi, nëse jo në atë vend, ku është për shembull i grumbulluar me padrejtësi dhe të padrejt, do të na jep Allahu një opsion tjetër ose vend tjetër ku do të dëshmohemi na dhe do të fitojmë atë që e meritojmë.